Me gjitha të, loja është hapur dhe kuj investim mund të jetë në Moskë, zotë i kush nërë mund të jetë nga dikush tjetër. Keni në dorë për ta blokuar këtë ligjë, keni në dorë diçka reale ta kundërshtoni këtë ligjë, apo thjesht, do të jetë një inisiativ për të qënë të ndjeshëm, për të thënë sa vëndi bukur është por na e morën dhe na e vodhën dhe vetëm kaqë. Uh, ne kemi thënë uh disa herë dhe do t'i qëndrojmë asaj që kemi thënë, që ne do të ndjekim të gjitha rrugët që na lejojnë hapsirat ligjore, në mënyrë që ne këtë ndryshimin e ligjit për zonat dhe mbrojtura, të takëthejmë, pra të ashbëjmë. Ne kishëm shumë shpresë që presidenti i Republikës të dilte bi këto interesat të qarta që ndikuan dhe ndryshimin e ligjit dhe të mbronte pasurin komptarem, të mbronte të drejtën e brezave të ardhësën mm -hmm. për të trashguar natyre në ashtu si kurse e kemi trashguar ne. Me gjitha të kjo nuk ndodhi dhe ditën e djeshme presidenti e ratifikoj uh, këtë liqë. E firmosi, po. Uh, natyrisht që uh, nuk mbaron me kaxë, uh, uh, gjukata kushtetuse është ajo e cila uh, jep uh, verdiktin nëse ky liq është kushtetues apo jo, dhe ne do të po analizojmë dhe do të ndjekim të gjitha rrugët ligjore që kjo çështje dhe ky liq të ndiqet tek te gjykata kushtetuese. Uh, natyrisht që uh, betejë për zonat e mbrojtura uh, nuk nuk do rreshti as me këtë, uh, në vetvete çdo projekt uh, i cili uh, shkon kundër frymës së ruajtjes së natyrës uh, në zonat e mbrojtura do të kundështohet fuqimisht nga komuniteti i ruajtësve të natyres. Pasi, praktikisht për ne, ruajtë e natyres është identiteti më, më i pasrë dhe më i lartë i vëndit tonë. Nëse Shqipria ka padur një sukses këto vitet e fundit me një bum turistik që të gjithë po krenohen dhe të gjithë po thonë që fararitje e madhe që është, mi aftom të bëjmë pyetit vetës se përse vinë këta turist në, në Shqipëri. Dhe përgjigja shumë e qartë, vinë pikërisë sepse Shqipëria për hirtë të fatit historik, për hirtë të zhvillimeve të ndryshme uh, socioekonomike, ka trashguar një natyr shumë të pasur, një natyr shumë të pasur se që kanë dhe shumë vënde më zhvilluar Shqipria, si shumë të zhvilluar ekonomikisht se Shqipëria, si që mund të jeshtë shumë vëndet mm -hmm. e Europës qëndrore, apo Europës përëndimore, apo dhe të Amerikës të veriut. Uh, dhe pikërisht këtë natyrë që Europianët apo të tjerë nuk e gjenë në vëndet e tyre, vinë këtu e shionë dhe pikërisht prandaj ndaj duan të, të vizitojnë Shqiprinë. Dhe të, të, të dëmtojmë natyrën është pikërisht të sharosh atë dekë bitë po po të cilën ti po qëndronë dhe bitë të cilën ti po ndërtonë të artëmën e vëndinë.